Zëri i Amerikës kundër Partisë Socialiste, shkarkimin e metës e vendos kushtetuesia dhe jo parlamenti. Nisja nga ana e parlamentit shqiptar të procedurave për shkarkimin e presidentit Ilir Meta, pas firmosjes prej tij më 5 qershor, dekretit që anullonte datën e zgjedhjeve në 30 qershor, është cilësuar nga kreu i shtetit ky fundit si një proces i re me orientuar verbërisht politikisht. Duke u përgjigjur shkresës që kryetari i Komisionit Parlamentar të Ligjeve Ulsi Manja i ka dërguar lidhur me nisjen e procesit të shkarkimit, presidenca saktëson dhe njëherë se dekreti është marrë në mbështetje të plotë me dispozitat kushtetuese dhe në mbrojtje të parimeve themelore që burojnë prej saj. Ky dekret është në fuqi dhe është botuar në fletoren zyrtare në 11 qershor dhe si pasoj është i njohur dhe i detyrushëm për zbatim nga të gjithë përfshirë dhe parlamentin. Në përgjigjen e Presidencës Republikës theksohet se akti rëndësishëm i kreut të shtetit ndërpreu një proces zgjedhor fiktiv të transformuar praktikisht në një proces votimi pa garë dhe pa alternativë. Si pasojë e gjithë veprimtaria aktuale parlamentare që përpiqet të godasë veprimtarinë e Presidentit të Republikës, por pa mundur të rrëzojë përmbajtjen e dekretit të tij, është një proces i re, i pambështetur në argumente kushtetuese, por vetëm i orientuar verbërisht politikisht. Në letrën e kreut të shtetit vijohet më tej duke vlerësuar se ky proces i re dhe verbërisht politik nuk i shërben as pak zgjidhjes së krizës thellë në të cilën ndodhet vendi, por përkundrazi e rëndon më tepër atë si një përpjekje e shfrenuar për të thelluar ndasitë midis palëve dhe për të asgjësuar çdo mundësi për krijimin e klimës së dialogut dhe bashkëpunimit që Presidenti i Republikës po kërkon prej kohësh.